Dy ditë pas vrasjes së kryekomisar Dritan Lamajt, Partia Socialiste propozon ndryshimin në ligjin e armëve, që do të kenë për qëllim ngushtimin e kategorive që do të kenë të drejtë të mbajtjes së armëve të zjarrit. Kjo është konfirmuar në mbledhjen e grupit parlamentar socialist nga kreu i Selisë Roz Edi Rama, i cili theksoi se këto propozime vijnë për shkak se në Shqipëri raportohen shifra alarmante të kriminalitetit dhe mungon reagimi qeveritar për këtë problematik. Tre komisarë vrarë njëri pas tjetrit dhe asnjë ndryshim, asnjë mas, asnjë veprim për ta ngritur në këmbë policinë. Madje sa herë ne ngrem shqetësimin, vijnë menjëherë si përgjigje nga qeveria reagime aq brutale sa duket qartë që shqetësimi i pushtetit është opozita, nuk është krimi. Unë do kërkoja që nga Komisioni Ynë i Ligjeve ketë një angazhim me përparësi për një paket propozimesh kundër armëve në veçanti dhe krimit në përgjithësi. Edhe pse unë e mbroj bindjen se nuk është boshllogu ligjor që ka sjellë lulëzimin e krimit dhe rënimin e policisë, po është boshllogu mendor, moral, programor i kësaj qeverie. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama tha se situata e kriminalitetit në vend ka vetëm një përgjegjës, kryeministrin, i cili në vend që të siguroi jetën e qytetarëve, po bën opozitën e Partisë Socialiste. U bëko që qeveria bën opozitën e opozitës. Rend pas programit ton, sulmon ide tona, pastaj i kopion kur kupton se janë ide me mbështetje në popull, i kopion po nuk i zbaton sepse është një qeveri që nuk qeveris më asgjë. Teritori i vendit është jashtë kontrollit të policisë, policia është e tradhtuar, është e braktisur, është e rënuar. Ka koeficientin më të lartë të vrasjes për 100.000 banor në Europë dhe në rajon. Shqipëria e sotme është vendi evropian me numrin më të madh të vdekjeve në rrugë, në një kohë që ka numrin më të vogël të makinave për banor. Kryesocialisti shprehu shqetësimin e tij për armatosin e qytetarëve në zonat rurale, si e vetmi rrugë sipas tij që ata të mbrojnë pronat e tyre, por edhe për rritjen e konflikteve në shkollat e mesme në të gjithë vendin.